Jemi këtyre në studio në pjesën e dy, do të ftojmë në studio një mjek, është një doktor, në fakt pasioni do cilit edhe dashuria e tij e madhe, duket që janë kafshët, edhe për këtë arsye i ka dedikuar profesionin e vet. Është mjek veteriner. Për këtë arsye në fakt ai ka bërë një rrugtim shumë interesant, ka studiuar në institutin në Universitetin Bujqësor për të vazhduar më pas si mjek veteriner në një spital dhe për të marë, pas disa vitesh, iniciativën dhe për të krijuar një spital tërësisht të vetin. Është një histori shumë e bukur dhe ne do a kemi pas pak veterinerin ton, i cili do të na e rrëfeja, ai është Martin Llazani. E presim në studio. Mirë se erdhe, Martin. Kënaqësi që të kam këtu. Herë tjetër kur të kemi pasur në studio, Martin, mas a shpi. Kam përshtypjen që je mësuar të nxitosh edhe në punën tënde, sa aty pacientët e tu me siguri nuk presin të thuash ndalo, këtu se nuk ndalojnë, kështu që duhet t'i gjimosh nga mbrapa. Ulemi, Martin. Ndërko, unë duroj sepse ne jemi takuar në studio më herët, por ti ke ardhur si mjek veteriner për t'na folur në lidhje me kujdesin ndaj kafshëve, kurse sot vjen jo vetëm për këtë, por edhe për këtë si përmarje tënde shumë interesante, që unë kur e mësova, më erdhi mirë edhe më bëri përshtypje, shumë i ri me një iniciativë kaq të rëndësishme. Po, është iniciativa, ishte puna që ne filluam, se ca dorëm nga shkolla, po 5 vjet që se iniciativa nuk është e ime dhe kolegëve të mi. Është diçka që ne e bëm bashkë, ne punonim për herë bashkë, kishim goxha kuptime njëri tjetrin dhe puna e sepse veterineri nuk është një punë që ti shkon mëngjes edhe drekër hik në shtëpi. Është 24 orë, domethënë kafshët smuren në 2 natës, kafshët smuren në 5 mëngjesit. Nuk është një moment që ti merr një klient, takohesh një herë në javë dhe kaq le një takim për mbas 2 javësh. Janë momente që ato munduan të vinë urgjenca, hetmime, aksidente, tira me ratë. Kështu që normalisht është një punë që nuk mund bëhet kurrë vetëm, është një punë që bëhet për herë me bashkëpunim. Dhe për këtë, duke qenë se ne pam që patëm një lloj suksesi, si thua, kishim një lloj bashkëpunimi të mirë, atëherë menduam që pse jo, pse mos ta bënim këtë gjë vetë. Duke bërë që t'ishte për herë sa më e mirë, domethënë. Pse ke zgjedhur ti jesh veteriner ti? Pyetja e parë fare. Unë kam dashur për kafshët, domethënë kafshët e mjekësinë. Prindërit mi fakt kanë qenë ekonomista, kështu që ekonomiku ishte vetëm ajo që unë s'do kisha bërë kurrë. Edhe isha fokusuar shumë te pjesa e biologjisë, te shkencat e natyrës. Në fakt preferenca në atë kohë kujtoja se veterinaria do ishte diçka që nuk do ofronte dhe treg punë. Kështu që megjithëse e doja, e vura ishte koha e zgjedhjeve në shkollë të lartë, pas gjimnazit, e vura preferencë të dytë para mjekësisë. Por më vonë, duke folë dhe me të tjerë, me kolegë, me veterinerë të tjerë, shkova vizitova dhe shkollën, dhe ishte baba ime që insistoi që unë shikoja shkollën për para se të vendose për mjekësinë apo për veterinarinë, sepse problemi ishte atëherë që mjekësia ishte shumë e gjatë për mua, kushtet veterinare do ishte edhe fushë re. Është akoma dhe sot, kam përshtypjen, kështu që je kënaqur që ke bërë këtë zgjedhje, shumë kënaqur, apo jo. Shumë kënaqur. Plus pasaj që ke mundësi të rish gjatë me kafshët, me që ti pas ke pikë të dobët. Ne kemi përgatitur një insert ku pikërisht e shohim doktor Martini në pasionin e tij të madh për kafshët, por edhe se si është një ditë pune e zakonshme në spitalin e tij tashmë të krijuar në bashkëpunim me kolegët e tu, apo me 4 kolegët e tu. Shohim insertin dhe kthehemi në studio. I lindur në një familje që i duan kafshët, ai sot është ndëruar në një nga mjekët më të famshëm të tyre. Me ta nuk e lidh vetëm profesioni, por edhe dashuria. Doktor Martin Llazani studioi për veterinarinë në Tiranë. Pas një praktike në Vjenë, u kthye sërish në Tiranë për të punuar si veteriner për 5 vite në një spital privat kafshësh. Pasioni im nisi që i vogël, se kam qenë i rritë në qenë, dhe zgjedhja ime më e mirë ishte që vazhdova me këto. Dhe ky është një nga profesionet më të bukur për mua, sepse sa do i lodhur, sa do i stresuar të jesh, vjen momenti që zbret në tel edhe luan me këto. Së bashku me 3 kolegët e vet, doktor Marvinin, doktor Erkon dhe doktor Emren, ata vendosën të hapin spitalin e tyre të kafshëve. Kështu, me vetë financim dhe ndihmë nga prindrit, në datën 2 maj të vitit 2016 do të hapin në Tiranë vet Hospital Tirana. Dëshuria e profesionit, përditshmëria e tij, koha e kaluar me kafshët, i sillin Martinin një tjetër gjasje.
Një ditë e zakonshme për Martinin nuk është si e kujdo. Fluksi rasteve të emergjencave e bën punën e vet edhe më dinamike. Urgjencat janë pjesë pothuajse përditshme punës, më të shpeshta siç është rasti tani janë aksidentet me makinë. Kryesore është të mos qenë të zotë që mos të dalin asnjë moment nga shtëpia pa pasur qenë me dietar. Përveç pjesës aksidenteve dhe helmimet janë goxha shpeshta. Kemi pas shumë raste pickimi gjerprish, helmime nga fosfor organike që janë goxha shpesh në Shqipëri, që pjesën e madhe bëhen vetë qëllimisht. E veçanta e këtij spitali janë edhe dhomat e hotelit, ku brenda një hapësire prej 6 metra shkatror dhe arretuar këndshëm i jepet kujdo mundësia për t'i patur në duart e sigurta miq tan më të mirë. Në një vit e gjysmë punë, mjekët janë përpjekur të bëjnë më të mirën për pacientët e tyre dhe feedbacku nuk ka vonuar. E frekuentoj këtë spital më shumë se për një vit, sepse më pëlqen shërbimi këtu. Mjekët veterinarë janë shumë specialistë dhe mbi të gjithë janë të dashur me kafshët. Dobi është një qera rrugë që ka ardhë para dy ditësh, i ardhëm nga rruga, te i masë i plagosë dhe i ofrojt një shërbim shumë i madhë. Ka dy ditë që mjekohet pothuaj se falas nga klinika veterinare. Kjo është Suzi, Suzi sot ka nevoj për një grafi, ka disa ditë që është plogësht, nuk para reagon, shumë që e kemi silë këtu ke spitali. Kështu, falë për kushtimit, dashuris për kafshët, por edhe për profesionin, doktor Martini ka arritur të kryoj një oazë të vetin, duke kontribuar jo pak në komunitet. Ky ishte materiali. Një punë që t'jep kënaqësi shumë, kur bën punën që do, gjithmonë thonë që s'punon as i ditë, nuk lodhesh fare, apo jo? Në momentin që është diçka që t'jep kënaqësi, s'konsiderohet më punë. Nga ana tjetër ti vetë, mban kafsh në shtëpi? Pa tjetër që mbajnë kafshën. Në asë moment nuk mund të kuptosh se si një klient ose një pronar do kafshën e vetë që ose nuk e një kafshë shtëpi. Sepse shumë njerës thonë, ne kemi si të familje, si kur do në të shpegojnë. Momentin që unë e kam vetë, unë e di, e kam të aman pjesë të familjes, a i ri me mua gjithë ditëm, a i fle me mua, do me thonë është, unë e them gjithë e kam qunin tim, nuk e them njëri që kam qenin tim. Nuk e i pari, se kush vjen këtu shu, thot, biri, vajza, quni, gocaj, trajtojnë, do më thonë se tjenë fmit e tyre, kështu që nuk përbën fare që di këtë term, qeni që pa më është i racës Doberman, Doberman, po. Po nuk janë rezikshëm, ta? Postulati shpreh është nuk ka qen të rezikshëm, ka pronar që nuk din cilën. Asë një qenë nuk është rezikshëm, asë një qenë nuk është agresiv. Momentin që ti ditë cilësh me qenin, ditë të socializosh që të vogël, ditë i vesh ato kufit, nuk është absolutisht asnjë problem. Si mendon ti, në moment me që dolëm të kjo teme dhe një hapim një parantez, e dëgjove besoj para disa kohësh, pak ditësh, rastin e agresionit të një bebeje të vogël, 13 muajshe, nga një qen Doberman, apo jo? Po, atëherë. Tani, okej, jemi dakord që e kanë fajë njerëzit, po si ti kontrollojmë ne këta njerëzit, edhe nga ta dim ne që ai qeni që po shëtit e parë kurinia, për shumë, nuk e ka atë pronare vetë të papërgjeshëm, për shumë. Kjo është një pjesë... Se unë shikoj shpesh Doberman për shumë aty. Kjo është një pjesë e legislacionit, përse. Në çdo vend botës dhe racat ndryshme që janë të ndaluara. Do të thënë ti mendon që ligji duhet të ndalojë Dobermanat, kështu bie. Nëse ata bëjnë agresiv, nëse bie në duar të gabuara, gjë që nëse kontrollojmë dot. Duhet të kontrolluar njerëzit. Nuk mund të shesësh që janë kujdo dhe kudo. Si mund të kontrollojë njerëzit? Në çdo vend botës ti shkon në një breeder. Ai breeder të jep një qen ty duke të pyetur se për çfarë do, si do e mbash, të kontrollon shpinë, të pyet edhe mbas 6 muajsh, edhe mbas 1 viti se ecën ky qen. Momentin që ti nuk e përgjigjesh, nuk merret. Edhe në Europë po, në Amerikë gjithashtu, është një kontroll që të bëhet, në momentin që ti keq trajton qenin, nuk e mban mirë, atëherë të vinë, të marrin qenin. Këtu të ne mund të shohësh fëmijë 15 vjeç me pitbull që duan ta kenë sa më të fortë qenin dhe thon kape kape qenë vetë rrugës. Qeni nuk ka faj, ti e mëso kape të sulmoj, ai do sulmoj. Duke u ndalë te pjesa e foshnjës, ti nuk mund pretendosh një qen 3 vjeç që s'ka parë kurrë fëmijë ta lësh me fin. Sepse ai nuk e di që fëmia është njeri në atë moment. Ai e di për lodër dhe do luaj normalisht. Kështu që për herë është problemi tek i Zotit dhe sepse si ne e prezantojmë qenin. Duhet ketë patjetër ligj, sepse edhe një labrador, edhe një ratë shumë e butë, në momentin që ti e mban lidh, ti e mëson të kafshoj, ti nuk e prezanton me fëmijët, atëherë normalisht do i sulmoj fëmijët. Është agresiv. Cilat janë fakt këto racat që janë konsiderohen si të tilla të rrezikshme?
duke marrë shkas nga rasa që janë të Dogo Argentino, që është i ndaluar në Angli, është i ndaluar në Kanada, me sa di. Po në Shqipëri? Në Shqipëri nuk ka së legislacionet tjilë. është nga më të rezikshme, sidomos për njeri unë janë file brazilere. Po ka qenë të tjilë në Shqipëri? Ka, ka shumë. Ka? Në Shqipëri më marrë që të lejqene. Nuk është diçka që të ndalohet. Jo, e di që s'ndalohet, po kanë fjallën ti ke parë, kanë ardhur këto raca aktualisht? Po, po, po. Po, nga këto raca, po flasë dorë Argentina... Që janë të rezikshme dhe që s'kontrollohen dot, apo jo? Po, dhe janë ratë, varë kush i ka. Unë kam shumë dorë Argentina që unë mund t'i marë, pa e njoftër, i ngrejnë kraj, i hypnë tavolini, i bëjë gjilpërat, i përkëdhel, i hapë ushqim, i heqë ushqimin, absolutisht asë ...50 kg dogo Argentino, po të thush... ...pa i moment që të kafshon të këput dorën, unë mund të bëj gjdo gjë. Sepse i zote ka shoqëruar. Qëfar do t'i thoje ti të zotëve të kafshve? Si duhet ato cilën me një kafsh në mënyrë që... ...cilën e asajt modifikohet, le temi, që të zbutët? E para duhet tjetë nuk mund marrësh një kafsh që unë të kem qenjën e fort. Më thonë, kjo është një... ...diçka që unë e shoftë shpesht... ...dhe që është në dëmë shumë qenit. Asë një moment qeni nuk duhet mësohet, sulmohet. Qeni, moment që rritë e me njëri, nuk e kupton forcën e kafshimit vetë. Dhe duhet servite që qeni në të mësosht kafshoj. Dhe ti e mësohet qeni me kapës, në mos gjërat të tipit sulmojnë, pitbulli sulmoj qeni e rrugës, që por nartë i dërgoj shokve të vetë që pitbulli është i fort. Ti e mësohet qeni të sulmoj, të ashe e ditë sulmoj. Nga një qenë që nuk di, a i ditë sulmoj. Qenë një rrezik ta pasur kafë shoqërimi, jo për ta pasur rojë ose diçka tjetër, ti që të vogë du të nëzirësh me qenë tjerë, du të nëzirësh me njerës tjerë, du të nëzirësh me zhurma, du të nëzirësh me lëvizje, du të alesh me fmi, dhe në shdo gjojë e mëson nga moshët 3 mueshe dhe në moshën 8-9 mueshe. Pas të në këtë moshë, nga 6 dhe në 8 mueshe, fillon testosteronis, do mos të meshkujt, dhe fillon shfaqën agresivitetin. Po mëndin që ne mësojmë kufit, që ne bëjmë të respektojë njeriu, mësoj njeriu, të mësoj që njeri është i pari, që jene është i dyti, atërë nuk ka sërotisha si problem nga që. Dose dikush kërkon të marrë i këshillat e kësaj natyre, mund të vinë në spitalin të uaj, pa tjetër, gjithashtu në... Se besu që do ishte mirë. Është doktora Erko, një kolegu im, që ka bërë dhe specializimin për trajnimin dhe për sjellin. Do më thonë, është pet behaviorist. Pra kush merë një qenë të vogël, pa tjetër duhet të marrë trajnim për mënyrën e të rriturit të tje, apo jo? Në mos trajnim të plot, të pak duhet të marrë një sër këshillat që mos bëj gabime, sepse është shumë më mirë t'i korrigjosh, t'a qosh në rrugën e durë sa e ke klysh, se sa të vi një qenë 4 vjeqë me shumë probleme si edhe. Shumë bukur. Mirë, letë këthejmë i sërisht e kë spitali veterinar vetë. Pse këni quajtur vetë? Vetë, do të në keni ndërtuar vetë, se kjo është lidhja parë që bëhet, se keni bërë vetë. Vetë hospital, diçka e thjesht, diçka që... Shkutimi fjallës veterinar. Dhe më kollaj për të u googluar. Po, po që dhe ndërkohë duket edhe si një sipërmarrje juaj, iniciativë tërësisht e juaja personale. Mirë, personazhe të njohur pa ma ty që vinin, që sjellin kafshët e tyre... Keni shumë të tila, po ja? Kemi, dhe doktorin e njoftë, kemi Emrin, që është... Ka ato është bërë këtë gja vip. A, vete. Shushë, a i tërheqë këtë gja. Vukur, që do të thotë që në Shqipëri ka shumë, i duan kafshët. Shumë. Ka shumë njërës që jetojnë me kafshë brënda. Përveç që kanë kafshë, ka dhe shumë njërës që me aqë mundësi sa kanë, kujdesnë të për kafshë të rrugës. Do më thonë, kemi gogja klient tonë që dhe pse nuk kam mundësi të mbaj një kafsh vetë, kujdese me ajsa kam mundësi me përqente rrugës të lagjes, macet e rrugës, është diçka që bëhet gogja e shpesht. Të farë është këtë tatuajë që keti në dorë? Se po shikoj, kush është ai? Kështë... Një mask, një rritë me mask? Kështë anë i balekter. Po, të po të po mundjante, të mamë e të, po në së dhja që fiksë. Po pëse pikërisht atë? Sepse kjo është doktor. Po edhe maska, që duhet në bajnë mask një qeni rëzik shumë, apo jo, një rrugë e dy punë, me këtë tatuaj. Tjetër, qëfar ka aty? Ka lidhje me pasionin tëndë për kafshët? Me pasionin tëndë për kafshët, kam shumë lidhje pjesë e kam të këmba, që kam bërë qenin tim. A, ke bërë qenin tëndë? Në televizion nuk mund të nëzirja. Se, po ku, në qinë zone ke? Êshtë të këmba këtu. Nuk e ngre dot atë gjinsen? Ja. Po, jamë, du të shikojmë pak se që nga interesant shumë. Qenin tëndë! Wow, wow! Ja të ke kemi. Nuk e di e kemi një plan, jo. Jo, nuk e ngrim do të këmbën. Dhe regjizorja do të ngrim këmbën. Ngrim këmbën, do të lira. Ja të ke kemi. Këthejmë nga nga tjetër. Ja të ke kemi. Si ka emrin qenit? Spike. Sa vjeç është?
Ai bërë 6 tashin maj. Sa jetojnë në qenc? Mesatarja e dobermanëve është 10 vjet sepse kanë probleme gjenetike të zemrës. Kështu që un jam çik për të përgatitur tash. Dhe është e dhimbshme apo jo? Shumë, është si tutumi i njëri familjes? Patjetër. E rënd, ë? Shumë e rënd. E shohim te klientët ton që vuajn shumë. Dhe bi di që do e pres edhe vetë mas. Pa, ma ke mundësi të përgatitesh sepse kur e di që afrohet le të themi. Sidomos të qendrës është problemi që në pjesën më të madhe aspekt pronari duhet marrë edhe vendimin për ti për të bërë eutanazin. Kështu që është dhe i vendim goxha i vështirë ndonjëherë që duhet ta marrë sepse kur e shikon që ato vuajnë, nuk hajnë më vetëm vjelli, nuk lëvizin dot më. Normalisht është vendimi i durë për të marrë goxha raste. Martin, me ty biseda do vazhdon dhe pa fund, sepse shumë interesante dhe ka gjithmonë gjëra të bukura dhe më besoj që edhe shërbejnë për ta përmbyllur me tre fjalë. Çfarë do t'i thoje gjithë atyre që mbajnë qenë në shtëpi, ndoshta një kujdes, një këshill, të cilën ti e konsideron si të rëndësishme për ta veçuar nga të tjerat? Atëherë do të thoja, çdo kush që mbajnë qenë në shtëpi, në radh të parë, për shëndetin e vet, duhet ta trajtoj për parazit. Duhet ta çoj sa më shpesh në kontroll. Një qen nuk është një lodër. Një qen merret në shtëpi, nxirret jashtë, i kryen shërbimet. Asnjëherë qeni të mbahet, është i bukur sa është kryshë, rritet dhe ata nxjerrin në rrugë. Domethënë, një njeri që do të marrë një qen, duhet ta pyesi mirë veten dhe duhet të pyesi përpara se të marrë që a është ngjitur ta mbajë qenin, sepse trauma më e madhe për një qen është të merret kryshë, të rritet në një familje dhe pastaj nxjerrët në rrugë. Unë të falenderoj shumë që ishe këtu, meriton të vazhdojmë Martini, sepse na ndau me ne gjëra shumë interesante. Unë të falenderoj, duroj shumë suksese për spitalin veterinar që juve keni ndërtuar, që keni krijuar vetë spital, edhe je gjithmonë i mirëpritur. Të falenderoj. Kemi publicitet, takojmë pas pak.